Ne jemi një pjesë tjetër të kësaj jave. E kam një mysafir që për herë të parë për shoh kështu live edhe për herë të parë po më duket të ka për herë të parë kështu edhe me një emision të formatit ton. Një djalë i ri që punon shumë edhe është mendoj që është jashtëzakonisht i talentuar. Armand Bytyçi, mirë se na erdhe. Hajde gëzuar Armand. Ta thinë edhe pak festa edhe gati e kena vokshtu një farë vit i ri të vogël të po nxejmë te Oxhaku. A erdhe mirë Armand? Mirë, mirë, faleminderit. Qysh kalove? Çfarë punë pe banar mend? Ne jemi në kompani pastrimit, e menaxhoj në kompani pastrimit të Kundrishtin. Çka më kanë tekë më shtat pastrimit. Çdo jaku ne pun vjen. Bravo. Ne dikon të ndot kontor të luaj nga në për Prishtinë. Shumë mirë, pun boll. So dur. Vetë do të më punu. Po. Me periudhën pe Malishevës. Po, komunës Malishevës Tërpezës në fshat. Po, Tërpeza. Prishtinë mbati 160 vjet. 160. Sa i kiti? Unë i kom 29. A, me atë të mëndë të parë tu, pas ka nërështë. Thash përse ki një gjatë e 5-7 lekë, kështë nuk po dokësh. Armand, ti je, po më dokët, ndër imitus më të mirë që unë i kom po në herë kështu në për rrjetët sociale. Ka të mirë dhe na shumë, Franci për shumë shok yti. Ka imitus të mirë që e bojnë këtë punë për mërgulli. Qësh mujtë, sa karakteri imitën? I emitoj dikon 30 karakterë. 30? Po. A i ke pa vazhdimisht? A i ke dasht karakteret që i emitoj në qysh? I kom po dhe i kom dasht këtim. A ke ushtru më ndi? Po, kom ushtru. Ke ushtru? Po. Qështu pse si morë ma fart me këtë mund? Po nuk e di, se kom provu për djerë tash, që tash e kom provu, e kom qitë një video, e kom postu po. Në TikTok. Po. E kam prit mirë. 30 karaktere? Po. Shumë është. Shumë. Hajde Luka, mujtë e marrë prej Petërnovësit? Ua, prashem të jetë atë e mirëve, se shakin e ordën atë e sa mirëve, pas një bove të rria të kreta, pasharin arën e dojva, ha? A, Luk, bravo, bravo. Kështu pëtëra me muajnë pak një për karaktere. A i dënë këtu karakteret? I du. I dënë? I du. Cilin e dëmë mas fortë për karakteret tua? E du mencurin, mencurin e stupcave që e kovë sheqen. Sheqen? Sheqen e këma për zamër. E ki për zamër? A je që ashtu në karakterat e ti si sheqa? I rrept? Êshtë këgja zërmë, se njëre nuk mëndët shamëll veç me full, po dhëtë me hipak edhe në trotina me... Pa e ditë logiken, pa ja kap logiken është problem. Hajde pak, a gjën sheq? Po gjyll, po i kuëtër, a se më falë zënja kuëtër. Po i pasha ka tërështove dhe për e njës për pashky ty bën dhe kum leon, një me, ah, ku e drathim? A po të bjen shpesh me re grun, a gjasheq? E, më bjen ka dy herë në ditë, mëse ditë shauen për që e kum re e dhe na jo. E pse a gjasheq për re grun, tash grun duhet me dash këtë kotë modernet, ndokët i vetë me njën në Kosovë që re grun, kemi vetë vishti a gjasheq? Duhet me dorë, se unë jam e kanion të këthën e ere shpëtim. Gruaja duhet me vetë burin, mës me shkune të farkullupit, ku e drave se ku me shkyve. Po veç po del shpesh bështin, s'po të vetë, më thonë. Po del, ajo nuk më vetë, po kur po këthë e të shpija e kosynin ajtë. E ke njës pa ka gjashesh me dalë për janit të burënijës, ti e ko burë me zonat, onën tonë, tash gruja po del në për partën e për neja, po të kënëm besa e. I më konë shpëtim, po për nënë ka pak, se a i likë, a i kopuke, a i krete, a i mashlajisë, a ka qitë anin, a ka qitë e fere. Ni pyt? Ni pëjem. A e dënë grunë, të rekom drejtë, a gjashesh. E du. A e dënë? E du. Fort. Loj zemra më plenë me ta. Fort e dënë, për të bërë. E du. A për qafë në herë? Për qafë i ka njerë shpëtim. Notën? Notën. A e këtë rathu në herë grunë, të rekom drejtë. Kur? Marak ke posë bëllë? Kom posë marak, filizat, mire, tretën, atë 2 metra gatë për ty më në më bojë këtë zemra shpetim. Nuk ta bojë këtë zemra. E like nga pëdën? Like nga pëdën? Edu. Një për mirë është? Mirë, këpub është. E këto shoqet e gru si po të vinë me ta bo shpinë halakom, vakte po vakte? Kryet, qëra lovë për ma bojë shpetim. Pasha kryet e kujna kom nuk për mëjmi një. A po merësh me politikë a gjashtesh? Hiq, as nuk i ngang këto, as nuk i. Hiq, a po del shejë është pesh? Dali ka njerë, me dollë me lypat kopuken, liken, se tyve nuk për mëjmi gjithë. A e ko njerë në diskotekë a gjashtesh? Njerë. Vis njerë? Njerë, nuk ka që muzohet e kretë rasisht, e kom po liken atë, e kom të kësy, e kom ko për veshë, jashtë dhe pesh pjetë. A të pelqej? Dhani mirë. Ku lubi, ku t'i eshe, e t'onë në t'esh atë. A jesh për ty diskoteka, nuk jesh? Nuk jesh. Qes kësha vod me najtë, po nuk jesh atë. Ti jemë su më bërnik, shto, jemë su me bura me najtë, nuk. Dua të rëki ti e për këtë djallë, talentum. E, fugë. Ku je fugë? Ua, pasha zëtën që, a je mirë? Qka dole këna? Ula, oj dole, asa në qyrë viti rri, e mirë pas në rrejesh. Ha, a po të pëlqen? Po. A je mangup fugë? Po jam. A po rrejesh me njerëz dhe për qytet? Në për rrumë? Po rrejesh me njerëz dhe për rrejene. E pëse për rrejesh fugë njerëzit? Po më nusin. A je shumë i rëzikë shumë? Jam pak. A po është? Pas në bovën.
A po shkon fitness? Shkaj ka njerë ka fakë që në matrice jeshen. Guri? Guri, guri. E pe kujna ke morë ti këtë trimin, pe i babë sa? Pe babës tem sheqës. Sheqës? Sheqës, po të ngon djali? Mirë, po ngon ka pak i bargjelip tere, po ka njës ka pak më ndollë pe i huj, pe i... Pe i qefe ka njës, qefe. A pe njën fukë sa po thëtë sheqës për ty? Ma pe një valese, kjo flokë fasha familim, kjo sens den. Po thukë, kërkasë është ma? E, fukë, që shpë mund është bë Po, më e me thonë se këm ka rrëmë ka sërës, ka në kanë dhe vërgën. A për njën shesë, a i ke thonë babës ta në herë t'i kështu? Po, pa e më vërsoni, kur e akum një mu ka drilë trupe, u ashtë për temë, për lese këta vargjelip tjera, këta duhet një shkyve, pasha ka tërstopë të për e njësë. E pëse s'pëm bëngë këta si ku ju këtë njërë që një konë, a të shesë? Nuk e një jenë dhe ullë të Fugë, a pe njim baba që bëtë i të pi bari? Po i këm të shukë ata e pi në se pi, këtë veç baba e po transë se pi, jone. A kur kur reqa? Kur req, valoj, veç në herë e këm provuë. Qësh jesh? Në qësh di, valoj, më të kësi me hytë një janë ije. A ki pëm në fugë? Po, e kam një. Bis një, a? Pse fugë smartu është e për shambull? Valoj, se di të në kësmet. Si baba jëtë, apo t'lip në uze baba në kënë? Ka lip, ka lip në përkatën përë, pas ka mujt në që jetë. Shesha për lip, në herë... Kom lip, në qik për t'jallë. Kom lip të jere, pas po mojnë të kërkush me qura pësht për këtë qenë, se kjo ki lip të jero. Unë të kalzova, kjo e veshire ka pri. Po veç kytë, kytë i është, pëse ke mësu ma mirë pak? Ju më në me mësu, po më ka dollë dure, se me atë në në vetë me atë kuëtërën. A, po thë të kalazru gruja t'jolin? Po e kalazrua. A për njën fukë të po thëtë për babën, për nërën tëne? Po e për njën fasha zërë, vëndë të pash nuk e mirë, fasha familën jo, fasha rëvdjëm, ka rrim ka sërës. Fuga e ki po nëherë babën edhe nërën të pusë. I këm po nëherë. A gjë shesh me... I këm po nëherë, dhe më ka dosh me furt nërën, a, që ka kërsi baba shpull. Mi gjabib, qësh pe kalon me vla? E, pasha mi gjen Allah e dëvraft Ka me nu më prevarit, më janë shu shpiri hipotekës, mujta asë më prevarit, asë mujta se më bo, asë më bo. Që që kini punt me stukire? Mirë. Që fa kire po vëzit, ashtë, mi qabim? BMW. Pse BMW? Se BMW jo kërë për mangu pa një. Po. Audi jo kërë për fajtë gjitë dë. Po. Mercedes jo kërë rëbija vëbac. Po thua, e ti mangu pak, mi qabim, ha? Kullë pak më mangu pak, ma këm qef atër me driblu me miljash ka pak. Po veç t'la po t'a lullu nga një herë me dëpore, me shpija, me kire, me boshe, me sene. Po, me lullu nga i. Si lini ma malë, mi qabiba, ti a vlau? Unë jam maj malë. Ti maj malë, a? A po ngon këj me zeviri? Me një për një. E me ngu hiq? Hiq. Hiq hiq? Po, a ju? Që shë kje minën? Po, më s'ma përmanë Allah, e dëvrat, po më dridhët zamëna. Se bre? Po, e mina. Bravo, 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 gëzuar. Një djallë shumë i talentum që ofshtirë me pos me imitu të nga njështë njëtë në kohë dhe mos me ta huqë në asë njënin karakter. Bravo të koftë. Dush më morë me këtë punë fuqishëm. Këmë mënu. Edhe mos mënual mos se i shumë i talentum dhe besa që publiku ka më të pranu mirë. Sigurisht e ke testu publiku me video tua që i e pranu më dhe ki me hisë shumë shpejt. Për para edhe me, jo me lonë pastrimin, kompanin, po më morë ma fuqishëm me aktrem, se edhe të kohije edhe je shumë i lezetë shumë kështu. Gëzuar. Po kështu prej, këtyren politikë që janë? Për Amushin, në gjatë Otësin, Ademin Moqin. Ademin. Profesor Daci, që shpët do këtë tash kjo kasa e rej politike? Nuk është e mirë shpëtim. Pse, profesor? Nuk është e mire, kam përgji politikën, nuk po di që o ka ndonë politikën tonë. Luge kam bo, a? Po. Zotri e Radina i ka hongër hudër e për vjenera. A ki me në mu këthim politikë, profesor? Nuk e besoj që do të këthim politikën tonë. Aha, do më thonë nuk do mu këthim, mo, kur? Jo. Pse, prof, ka nevoj për më nej veni jurën për politikën tonë? Ko nevoj shpetim, po e kam prish politikën, nuk muj mo, nuk om nerva me punu me ta. Hic, do më këthima, bravo. Basadem, Sovjeti mojtë e burg? Kam qeni burguzër politikisht për 24 vite e radhësi. 24 vjetë? Kam qeni burguzër, mua më dhe dhe një shkot dhe ti nën shtetasi Serbis, tash ne posh na jëmë vashu dërshavu. Nuk e një dhe nuk dhe ta një kur.
i në quar dhe të gjithë polivriti poshte për pjetë vërca, mërca, mërca, mërca. Nuk ka nevoj. Kosova ka nevoj për tjem të rip, tjem punëtor. Sigurisht. A për të pëlqen këta politikë që jem pa cia dem? Nuk po pëlqen përveç Albinit. As një hiq? Hiq. Albini mirë, a? Albini është i mirë, deri diku. Deri diku? Deri diku. E ki pas edhe këshiltarë? E kam pas edhe këshiltarë, kam mundu me bëndi që kanë, nuk kam ujtë edhe shumë. Po thua? Po thom. E pe këtyre që jenë ka ma herët, kusht pa të pëlqy ma shumë? Ka pëlqy a shimë thaci. Hashimi? Hashimi, se ka sjellë Kosovën gishta, ka katasht dhe katasht. E ka sjellë. E ka sjellë për njerë. Mirë, a pa të regonat njerë, që pa kësë Serbi, që ka të tha kësë Serbi? Kun, burga, jashtë burgu ta? Kam gjeni burgosur politikisht në burgun e Nishit. 24 vjetë. 24 vjetë. Që ka të tha i konkretisht të njerë? Mua më dhe ti e në shtetasi Serbistash. Ne po shnaj unë vashu dërshavu. Nuk e njo shtetën të dhe nuk do të njo. Ka qenë, Hala sigurisht është Majnari Popaj, një karakter i mirë në firme për fëmijë. Ato e bënë mrekullishti. E bëjnë dhe rrgjë. O, bo, quna, unë e Marinari Popaj, bluto, kur nuk do t'aja po livjen time? Fufu! He, mardjallë. Ramush, që që kemë gjendin Mitrovic? Gjendin Mitrovic, vetem nuk është e mirë. Është gjendin aqarume. Nuk vedi ishka pëndohet me këta varë. Filimena të shërbishë, këta në kanë gjithmonë në kanë përshkatu, në kanë prej, në kanë gjithat senet të këshia, në kanë vonë, po prejshim që po bëhat, prej Alvinit, kryministrit tonë. A je gatë që me shku në veri, Zoti Haradiraj? Jo, mi gatë që më gjithërë, shvetim, tjepët më shia, pse jo, me njerë ku me shku, kam qenë dhe do t'jemë për vendin tim gjithërë. Bravo, bravo Ramush. A i taku në i ditë ma shpet me kriministin e Kosovës? Nuk jem taku edhe nuk po beshe që du me taku me to. Nuk është e bani fund mirë, që është të edhe shtetin mirë, shtetë është të shku veç të poshtë e ma poshtë prej që është ba kriminister Zotri Kurti. Që është muna me dollë nga për i kësaj situate? Po nuk e di. Alvine ka nishë, Alvine në të përfundon. Në të sos? Në të sos. Mirë Ramush, falim dhe i shumë. Armen, dollë pak të karakterit e gipës. Syda, e lull? E, marazi, marazis, të përvojsh marati. Qësh je? Për mirë, mara, mirë. Qësh të punën në rovec? Majrë, për majrë. A keni punu, bre? Kena punu, marakin. A keni vy? Kena vy. Qësh përshkon puna? Mirë, marato, mirë, me speca, me naimin. A për të ngojnë? Kena përdo me naimin, mara, për një begële në aronë, bele. Pse, syl? Për begële i shkon e lopës, unë i thoi shashtë e lopës, e i thoi kohë e kali, thash naim, thash mos përma i kare me mu, tha e mara për të syl, thë e kali, thoi kom begële. E kujna ke? E kujna ke? Shkon e lopës. Kuj e për gip? E veshëm me lëkurë? Veshëm kushni. A ki bërsh gip? Nuk kam bërsh. Tham nga që shë ki punë? Tham nga të mirëm. Cakër. Apo jetë? Sprëcë. Lytë! Ko jemë lytë? A ku e ti? Ko jetë ti se? A që ki bërë? Që ki bërë ti? A ti buke bërë kërë që di farë frajeri, veç për qika për vrirë aty, e? Po thua? A, po. A? A, jo kërë që aty, e? Sperjet aty? A, s'po du bërë dhe për gusti ju bu, këtë për që më ka bellë dhe për gusti, e? A lytë të nguca? Po, lytë për nguca, kartë. Lytë aty, dojnë a lytë? Lytë që bu bdarë dikosh, që bu bdarë, a bërë dikosh të ku bdarë, nuk e di pëse. Po thua, mos ki bërë nëjë sentimës me dosh njërëzit? Ja, nuk u bërë nësatë, unë e vesh piva ku pibe i lberi, në ka që porë i lberi me ble piva. Ku jemë mërë gazot jarani? Ka vune mërë. Që shje mërë? Mirë mërë. A e lu? Jo mërë ka fakë. Qish për kalën? Mirë mërë, mirë. Që ka dole në Prishtinë sot? Dole mërë më ka thirë shpëtimi, me shku të ajo? Po mërë. Përni me? Po mërë. Më pëlqenë Prishtina? Po mërë ka mirë, ku ishë në Evropë, mërë mërë. Ti e mësu në Gjakov, atje ma mirë. Ma mirë në Gjakov? Jo mërë, du mërë i shërë i ma, i mirë. Këtu ma mirë, a? Po mërë. Sperri këtu, pra pëshkën Gjakov? Jo mërë, se atje ka zemërninje në djali. Zemërlin? A, te djali me shku? Po mërë. A pe të ngën djali? Po ngën me një polin. E ti? Unë e qështu? Hiq! Hiq! E lyt? A lyta? Ha? Ha? Kom dollë Prishtinë. Po lazrosh? Jo, ka pak. Po pim birra? Po pi ka të herë. So? Po të parë edhe pi e dyta pëtë. Fil, ha? Fil. Ma speshëm lyt. S'ki pare, më s'peshëm, pja që pare. A për jo t'i lbere, po nga që pare për jashtë, për gjëbëllisë, u lbere ka shku atje, këta ka që pare, kaj vëneve. E i pja gjëni këtu mandi? Ka përgjura me këshi që aty për pira piva ka pak, që zadruga. Tu knoq, ha? Ja, tu knoq, tu knoq. Ja, për që fare. O, Gjemilja! He, Gjigj! Në që bëne i shpëtim. Që dole? Dole me rol njën. He, që shkallove? Mirë be nëmë që shtu, s'kan ketë të ujë. He? Në sytë, kuqë. Lull? Po. Që shpë kalan? Ola mirë. A pe gjonë vetën? Pe gjonë vetën që shtu me atë në qimi liridonin. Që shpë kalan me këta shokët? Mirë be.
Apo të ngucin? Jo. Ata pak më mangu pak kështu, pak ma... Ata mangu pa une, jom pak ka vetin ma qetë, unë veç kom qef me rodh, njo dhe... Je okej, je. Ljubiti, ajde! Basti Adem, qka jo kështë thonë struktura sërbra në veri, që tash po përnë protesta, i kam bon të barikata, i kam bon do të gurë, ka qenë rrugë, do sani i kam bon rrugë atje në veri. Qa du të kështë adonë shpëtim? Qa e kështë thonë? Me e barikatat më në shumenin tonë, Kosova ka qenë dhe do tjetë një votër absolute, nuk ka kur shemer, du të me e shkit vendin e vetë shqiptarët ne. Një selam aty në... Ajde bre, sërës të idi, u pish ku mater. Armen, në ke klojtë sonde. Falemderit. Falemderit shumë. Falemderit. Turoj punë borë. Fat edhe shëndet edhe mësunal. Falemderit shumë. Na ke ndëru që ja arsonte edhe je jashtëzakonisht i talentum. Turoj shumë fat, shëndet edhe urime, festat e fundvitit. Festat edhe juve, falemderit shumë. Shihemi javën e ardhme, natën e mirë, mirëpafshim.